Mevlan Shaba si rallher ka bërë një asmikueshë në profilin e tij në Instagram. Zhgënjimi, jo fjalë e mirë për ne, nga se jeni zhgënjur më së shumti. Vazhdon akoma me Albulenën, shkoni shumë si çift, ka thënë ndër të tjera një fan se ti ndërkohë. Lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ajo që na lë më shumë ti për shtypje është se Mevlani nuk është përgjigjur, por thjesht ka treguar një emoji ku nuk duhet të flasë më tepër. Mos vallë diçka po gatuhet mes Mevlani dhe Albulenës, ndërkohë më herët është diskutuar se mos ai me të ka një lidhje, por Mevlani duket se ka qenë mjaft pasiv për sa i përket jetës së tij sentimentale dhe nuk ka treguar më tepër detaje.